I nderuari kryetari i kuvendit, të nderuar ministra e zëvendës ministra, të nderuar deputet, qytetar të dashur. 7 marsi, dita e mësuesit, është një nga ditët më të rëndësishme e më të shënuara ndër festat tona kombëtare. Në këtë ditë të muajit të parë të stinës së pranverës, rilindësit tanë që punonin natë ditë për lirinë e dheut, të vetëdijshëm për rolin e arsimimit kombëtar, në rrethana të vështira të rubrisë shekullore, më 7 mars të vitit 87, 1887, ja dolën të hapnin shkollën e parë në gjuhën shqipe në Korçë. Hapja e shkollës shqipe në muajin e parë të pranverës ka edhe anën e saj simbolike. Pranvera që vjen pas dimrit të acartë e të vështirë, siç vjen liria pas rubrisë në mbush me gjallëri e me vrull jetësor për të gëzuar stinën e verës e të vjeshtës dhe për të përballur me sukses me dimrin që nuk harron të vinë dhe sërish të na kësdoj me ngrica, me uri, me smundje, madje edhe me vdekje. Si pranvera që ne e forcë e gjallëri të gëzojmë të mirët e stinave dhe të përballojmë vështërsitë e rreziqet që mund të sjellin ato, edhe shkollimi na i hap sytë, në ndrit mendjen e na jep zemër ta luftojmë robrin, gjën më të rënd e më të urryer që njeh njerëzimi dhe të përvishemi punës me përkushtim për të ndërtuar shtetin ku polën e adheut për të gëzuar frutat e lirisë dhe për të mbrojtur ato nga përpjeket e pareshtura të armiqve tanë që nuk pushtojnë të na futin sërish në kthetrat e robrisë vdekjeprurëse. Shkollimi gjatë gjithë historisë nga ka prirë në luftë çlimtare, në rrugën e shpëtimit kombëtar dhe në përpjekjet për të radhitur krah për krah me popujt e lirë e të qytetëruar. Duke e vlerësuar dijen si një armë më të përsosur kundër robrisë, si një armë magjike për mbijetesë, për mbrojtje dhe për shpëtim, armiqtë dhe pushtuesit tanë na kanë privuar nga e drejta për të shkolluar. Maksima që kanë nxjerrë ata se po e fituan shqiptarët të drejtën për shkollim në gjuhën anëtare, kanë siguruar armën më të fortë në luftë për liri, bombën atomike, fletë më së miri për rëndësinë që ka shkollimi. Shkolla e parë shqipe në Korçë më 7 mars të vitit 1887, shkolla e Prizrenit e vitit 1889, shkolla e Vashave në Korçë e vitit 1891, shkolla e Stublës e Vitinës e vitit 1905 dhe disa shkolla e përpjekje në qytetet e tjera për të nxënë dije në gjuhën shqipe sollën frutat të çmueshme si Kongresin Alfabetit të Monastirit më 1908, që vendosi që gjuha jonë të shkruhet me një alfabet original e të përbashkët nga të gjithë shqiptarët, Normalen e Elbasanit, shkollën e parë të mesme më 1909, shpallën e pavarësisë së shtetit shqiptar më 1912 në Vlorë, themelimin e Universitetit në Tiranë me 6 shtator 1957, demonstrata gjithë popullore të vitit 1968, që të rënditën themelet e Jugoslavisë, themelimin e Universitetit në Prishtinë më 15 shkurt 1970, Kongresin e Drejtshkrimit më 1970 në Tiranë, që vuri bazat e gjuhës së njësuar si pas parimit një komb, një gjuhë, demonstrata gjithë popullore të vitit 1981, që hapën shtigjet për rezistencë të hapur dhe për luftë armatosur shqiptare, themelimin e Universitetit në Tiranë me 4 qershor të vitit 1994, UÇK-n që shtiroi Kosovën nga pushtuesit sërb me 12 qershor 1999, shpallin e pavarësisë e Kosovës me 17 shkurt të vitit 2008 dhe shumë rezultate të tjera që është e vështirë të numërohen me këtë rast. Mësuesit dhe institucionet e Kosovës, duke pasur parasysh mundin dhe sakrificën e rilindësve tanë, si Nino Petro Laurasi, Pandeli Sotiri, motrat dhe vëllezërit Qiriazi, Dom Mikel Karabulluzi e shumë të tjerë, të mësuesve e të veprimtarve që në vitet 90 organizuan shkollimin paralel në përshtëpi e objekte të tjera, të prindërve Muharrem Hysenaj, Baram Hoxha dhe Hasan Hysenaj që në janar të vitit 1992 ranë nga plumbat e policisë sërbe dhe të Azlan Hysenaj me të birin Imerin që mërën plak të randa në mbrojtje të shkollës paralele në uç të burimit, të mësuesit e të adhëtarit Pazli Graçevci që vdiq nga torturat
e 20 ODB-s me 17 gusht 1900. Ja vazhdoni kuën e fjale, zotit Dehari. Të mësuesit e të adetarit Fazil Graçevci që vdiq nga torturat e jetuesve të UDB-s më 17 gusht 1964 në burgun e Prishtinës, të mësuesit Halit Geci që u vran nga forcat sërbe në Laush të Skënderajt më 26 nëntor 1997, të mësuesit dhe të patriotit të pashembull Shaban Jashari që erë kryshëra me 5 mars 1998 duke luftuar kundër ushtrisë sërbe tokë me bashortën Zahiden, me Bit Ademin, Hamzën, me Rejat, me Nipat dhe me mikun Osman Geci, të prindërve të mësuesve në mërgim që mbajnë gjallë gjuhën dhe mbrojnë identitetin kombëtar me organizimin e mësimit plotësues në gjuhën shqipe, dhe të shumë mësuesve adhëtarëve të tjerë që kanë dhënë kontribut të madh në këtë fushë e kanë për detyrë të ofrojnë nxënësve njohuri të mjaftueshme shkencore bashkëkohore nëpërmjet një sistemi cilësor, arsimor cilësor që garanton një të ardhme të ndritshme e të sigurt për popullin e për vendin tonë. Ju faleminderit.